vendosur një person, nuk dihen ende shkaqet dhe arsyet e këtij e kësaj ngjarje në fakt, por mësohet nga dhënat e para se në momentin që është qëlluar ndaj shoferit furgonit të ka pasur edhe pasagjer. Detajet e fundit do të na i bëjë me dije kolegu Elvis Hila, cilin e kam në lidhje drejt për drejt. Elvis, përshëndes. Ju përshëndes, Besa, në fakt vetë fjalë për një ngjarje e cila ka ndodhur pak minuta më parë në rrugën e Shtrausit në Lezhë, në afërsitë të urës së Cenit dhe tregut të qytetit të Lezhës, ku është qëlluar me armë zjarri në drejtim të një personi, identiteti të cilit ende nuk dihet, por ajo çfarë bëhet me dije edhe nga ana e policisë, ai është një shofer furgoni nga Laçi, i cili u sulmua me armë zjarri dhe mbeti i plagosur. Personin e fjalë është dërguar për ndihmë mjekësore në spitalin rajonal të Lezhës, ku ende nuk dihet gjendja e tij shëndetësore, por ndodhet nën kujdesin e bluzave të bardha, ndërsa në vendin e ngjarjes, si duket edhe pas shpinës time, ka forca policie, ekspertë të cilët po kryen të gjitha veprimet hetimore, por nga ana tjetër po vjen puna në identifikimin e autorit apo autorëve të kësaj plagosje, pasi duke ju referuar të dhënave të deritanishme, ngjarja duket ende e paqartë edhe për uniformat blu. Elvis, ka pasur pasagjerë të tjerë apo dëshmitar të tjerë në vendin e ngjarjes në momentin që ka ndodhur? Në fakt, normalisht që ka patur dëshmitar, duke qenë se zona është mjaft e banuar, ka patur lëvizje të qytetarëve, por këtu ka edhe biznese të ndryshme që kanë edhe kamera sigurie, të cilat pritet që të merren nga ana e hetuesve, pasi mendohet që të ketë filmuar edhe ngjarjen që ka mund të ndihmojë në identifikimin e autorit apo autorëve të kësaj ngjarje, pra që ndodhi pak minuta më parë në rrugën e Shtrausit në qytetin e Lezhës në afërsi të urës së Cenit, por që e gjithë vëmendja e uniformave e blu sigurisht është përqendruar tek identifikimi i autorëve që qëlluan në drejtim të shoferit të furgonit. Ka dyshime sa kanë qenë autorët apo ende është e pa përcaktuar qartë? Duke pritur pasagjer. Është ende e paqartë për vetë faktin se ngjarja ka vetëm pak minuta që ka ndodhur dhe grupi hetimor, pra uniformat blu janë përqendruar tek dinamika e saj për të bërë të mundur edhe identifikimin e autorit apo autorëve të kësaj ngjarje, pra që ndodhi në rrugën e Shtrausit në Lezhë dhe që mbeti i plagosur një shofer furgoni i linjës Laçi-Lezhë, teksa ai ka qenë pikërisht në automjetin e tij i ndaluar në anë të rrugës në pritje të pasagjerëve. Elvis, ti ke mundur të flasësh me ndonjë nga qytetarët për rreth ndoshta në këto momente apo sapo ke mbërritur në vendin e ngjarjes, ndoshta do të duhet pak kohë që të marrësh më shumë informacion? Në fakt, është pak e vështirë komunikimi, Besa, mendimin në regjisë, mund të nuk dëgjoj shumë mirë në audio. Mirë, Elvis, të falenderoj për detajet, në momentin që do të kemi të dhënat të tjera, pa dyshim do të jemi sërish së bashku për të na informuar për to. Faleminderit, Elvis Hila. Ishim me kolegun Elvis Hila nga Lezhë në lidhje me ngjarjen e fundit të shënuar aty vetëm pak minuta më parë dhe na solli edhe një herë në vëmendje detajet e para ku raportohet se ka mbetur një person i plagosur, një shofer furgoni nga Laçi dhe detajet e kësaj ngjarje janë ende të paqarta. Policia ndodhet në vendngjarje, por do të kemi shumë shpejt edhe dhëna të tjera në lidhje me autorët e dyshuar të kësaj plagosje sepse ende nuk e kemi informacionin të qartë.